Të rinjtë e këshillit rinor në Mirëditë kishin kërkuar një takim me kryebashkiakun Ndres Deda, kërkesë së cilës ky fundit i është përgjigjur pozitivisht. Takimi u zhvillua në ambientet e Pallatit të Kulturës në Rrëshën me praninë edhe të kryetarit të këshillit bashkiak. Duke se palët kishin shumë kërkesa ndaj njëra tjetrës. Jo vetëm ide që keni për projektin, por edhe mangësi që ne kemi në drejtimin e bashkisë, kemi sa dush mangësi. Por që mangësi që kur çuqitemi jemi më ndërmendshëm që ti përmirësojmë. Po, kemi një këshill bashkiak formuar pikërisht për bashkinë tonë. Besoj duhet të dëgjuar ashtu si çdo kush tash në komunitet, të gjithë mësuesit, të gjithë profesionistët, edhe drejtuesit e zyrave dhe sektorit ndryshëm të bashkisë e njohin këtë këshill rinor, sepse kemi patur eksperiencë bashkëpunimi, siç kemi bashkëpunuar me fundacionin, Faledonës, kemi ky këshill ka bashkëpunim të suksesshëm me këndin e Bashkimit Evropian, me Infokullën, ata në kanë fituar që rinja të bëhet aktive në markimin dhe në zhvillimin e itinerarëve të turizmit hiking. Ata të rinë dhe marrë fjallë edhe më pas vetë, dhe ata dhe i rëfejnë për faktin që si kërëtësisht në kontributin e të rinë individuali kemi hapë për disa javë kinemane qytetit. Rubiku t'i duket largë Rrëshenit për të ardhur për të diskutuar për projekte të ndryshme nga ana të rinjve, ndaj kërkesa studentes Artita Begjiri. Ishte krejt e thjesht. Atje si duket ka një thashëthem për kryetarin e bashkisë dhe studentja i thot hapur alternativën që i ka mbetur atij. Mendoj se takimet të tilla do të ndalin në kësa takime. Mendoj se takimet të tilla janë shumë të dëmshme dhe sidomos për një rinjë aktive si që jemi ne. Dhe mendoj që takimet të tilla nuk duhet të mbeten vetëm në Varshavë, por duhet të shkojnë edhe në Rubik. Arsyeja është se unë jam pjesë e senatit të shkollës, sa herë që duam bërë një projekt ose kemi një inventor na duket aq larg bashkia dhe aq larg ato takime që mund të bëjmë me ju, sa që duket sikur unë jam njeriu i vetëm optimist aty dhe gjithë tjerët janë pesimist për këtë. Një këmbëngulim tjetër që dohet të prekja është Rubiku dhe gjithë Mirëdita është një qendër që është shumë superdashëse dhe ato vendet dhe ambientet që janë krijuar për sportin janë shumë të bukura dhe shumë funksionale në Rrëshën për të dhënë që edhe një ose dy projekte të tjera të cilësisht edhe në Rubik. Unë personalisht jam munduar të kontaktoj me ju dhe së bashku me Këshillin e Senatit dhe Këshillin e Nxënës në Rubik kemi hartuar me atë një arkitekteje një projekt për fushën e voleybollit dhe doja që ju të hidhit një sy dhe mendoj dhe shpresoj që të na kthejë një përgjigje pozitive. Ato dëshëtemi që janë asur në rubrike dhe fjallët është që kryetari nuk na financon për sportin dhe ka ishur dorë nga këtë kontribut, por unë mendoj që asë gjithë tjetër nuk janë besë të dëshëtemi dhe doja që të bëjë një takim i tillë për të qartësuar rinin dhe të gjithë qytetarët e rubrikut që kontributi bashkësisë do t'jepë dhe jo vetëm në sport, por edhe në shumë këmbëngulime të tjera dhe në shumë ambiente të tjera. Por do që ju jeni të gatshëm për të realizuar një takim të tillë në Rubik, unë do të vinë dhe t'ju ndihmoj dhe të marrim parasysh ato që ju na rekomandoni na thoni. E përsa i përket investimit për sportin, tani në botën e thashëthemeve jemi, ku që njerëzit kanë filluar të reflektojnë dhe të mos i besojnë më ato fake news që sajojmë ditë për ditë, por që të orientohëm nga e vërtetë dhe nga realiteti. Në sport, dhe ato kushat atje, jam unë kontributori kryesor të shkolla që janë sistemu dhe regullu, por është vëdhe ke kusha e futbolit që ka qanë mizerabri, kam dhanë kontributin tim si bashki për tu, por ka qanë dhe kontributi një emigranti në Itali që ka, po, pa dyshim që një vëdhjohën merita, që nga bëjnë në levizje për të dhamë kontributin tonë si bashkije dhe për të këthyrë fusha futbolit një fush normali për të dozë futbol. Në Rrëshën keni pasi qëfar ambjendësh sportive janë kryu të këtë gjimnazi i Rrëshënit, në kalqeto moderni, por dhe një fushë voleyboli dhe basketboli dinitoze. Kështu në Reps, një ndërtu një fushë futboli kalqeto si kjo këtu në Rrëshën, që një kërkes e imis së Repsit dhe e morën parasysh. Shku që edhe në Rubik do investojnë, janë në projekte të bashkisë Mirdi për të investojnë edhe në fanë. Edhe në fanë pashtu, edhe në këtërë pashtu, por nuk banë gjitha për një ditë. Shku që ata njerës thonë që kryetari bashkisë
është diçka që nuk mund ta besojë njeriu, se unë jam i pasionuar në pasportit vet. Edhe unë suksesin tim në jetë ja dedikoj në radhë parë sportit, pasi sporti ishte ajo që më mbajti në Tiranë dhe fillova punën atje dhe karrierën normalisht. Dhe sot jam kryekryetar i bashkisë mjetit. Kryebashkiaku ka një mendim tjetër në lidhje me investimet. Unë duhet të kuptoj edhe të idetë të tyre. Të ngracmoj idenë që secilit për jush. Po të ishte në pozicionin tim si kryetar bashkie. Ku janë këto 5 prioritete që mund të hallit që 1, 2, 3, 4, 5, nga i pari deri ke i pesti për të zhvilluar mirë ditën. Po. Dhe ju kushtoj më shumë vëmendje tenis. Do merë shatë pak më shumë me anët sportive. Po. Pasi nuk është aty në nivellet ku duhet. Do hidhja shikimin të arsimi. Njerëzohet në shumë të arsimi, pasi është e që i gjeneron vëzat. Dhe pjesë infrastrukturës është një fëmija, është përmjësuar një shumë. Dhe do... Dhe pjesë afshanëve do të përdiqet që të angazhosha edhe pak më shumë. Prioritet i një bashkije, qytare të një bashkije është në ratë parë uj i pishëm edhe uj i vaditjes për fshatarët, për fermerët. Në qose dikush dhe ma kundështon dhe nga jutë ma kundështoje, për gjapje dhe argumenta. Që kjo është vendost në gjykimin tim si prioritet i parë. Prioriteti dytë është ne investimin duhet të shkojë në radhë parë aty ku ka më shumë banor dhe Rrosheni ka nevojë që këtë qendër të mrekullueshme që është ndërtuar ta shtrinj. Se kjo në gjykimin tim është një njohur vaj që duhet të shtrinj në të gjitha arterët e qytetit. Thjesht një shesh modern me një pjesë tjetër që nuk i përgjan fare modernës, duhet rrëjë disa tjetër të ndryshoj dhe të përshtatët me vijëmësine sheshit. Dhe, në gjykimin tim është që të ndërtojmë një pjesë të vazhdimit sheshit nga posta dhe i lartë të gjithë lagja, gjithë të qytetit dhe i lartë të parafabrikatët me ndryqim, me kanalizime, me trotuare, no, që tjetë një qytet modern në tërsinë e shtrirës. Dhe e treta është që qyteti Rrosheni, pavarësisht fërmarrës që është krijuar tani me UNAZ-n që i shoh gjithë qytetarët që dalin futen në përhyrjen e qytetit Rrosheni që është bërë modern dhe kthehen nga UNAZ-a. Rrosheni ka nevojë për një park ku familjarët dalin me fëmijët, por edhe trim të shkojnë, që të luajnë volleyball, tenis, ping-pong, por dhe një park ku për fëmijët që familjarët dalin ku fëmijët kanë mundësi që të ushtrojnë lojrat e fëmijërisë. Kështu që prioriteti i tretë për mua do ishte krijimi i parkut të Rrosheni në brigjet e lumit Zmes, prapa spitalit, që është një hapësirë goxha e madhe dhe që të kthehet një hapësirë shumë atraktive për qytetarët e Rrosheni. Por tani qyteti me popullsi më të madhe pas Rrosheni është Rruti, që atje kemi të ndërgjeqëm, nuk është se e bërë investime. I kemi kushtu vëmendje mirë mbatjes, ndërqimit, gjelbrimit, pastrimit, por investim nuk kemi bërë. Dhe atje në gjykimin tim, qyteti Rrutiu ka nevojë për një UNAZ që qyteti që të shërbej edhe si mbrojtje lumore për qytetin, por edhe të jetë pjesë ku makinat kalojnë në UNAZ dhe qendra e qytetit të Rrubikut të jetë një qendër atraktive, qëllose, por edhe për ata zejtarët që ato trekarët e vegjel që shesin aty që turistët që të vinë blejnë diçka nga prodhimet vendase. Për sportin, në natyrë ka kërkesa edhe nga të rinjtë e Rrosheni-t. Jam maturante dhe unë jam shumë e apasionuar pas natyrës, më pëlqen shumë hiking, gjithashtu kam lidhje me shumë e turistë, më pëlqen të shkëmbej kulturat me ta. Disa nga turistët kanë ardhur në Rrosheni, kanë parë domethënë kulturën e mirëditës, por që
ka pasur disa mangësi të cilat unë kam vlerë. Dhe do doja shumë që mjerdita të zhvillohej nga ana turistike. Kjo duke bërë ndryshime të vogla, të cilat do të sillnin në përgjithësi një ndryshim më të madh. Jo vetëm në qytetin e Rrëshenjit, por edhe në fshatrat në zonën e gjithë mjerdites në fjalë, të cilat ka potenciale turistike një të mira, që nuk gjendën, domethënë, në vende të tjera. Kjo do të bënte një zhvillim të turizmit, i cili patjetër që do të sillte edhe zhvillimin ekonomik të tij. Dhe do ta nihte Mirditën si një zonë, pothuajse si një zonën e Valbonës, që ne dim se ka potencial shumë të mirë, por jo të gjithë e dinë që për shembull Kunora ose Mali Munellos ose Mali Idejës, i Zepës janë male që ofrojnë me të vërtet pamje dhe ofrojnë pamje dhe përbëjnë potenciale me të rëndësishme. Të doja që këto potenciale të reklamoheshin në fjallë, të doja që të zhvilloheshin më shumë. Ideja jote dhe pasioni jote është ideal në gjykimin tim. Mirditës pa dyshim që është turizmi. Natyra është pasuria më e madhe që ka Mirdita. Në aspektin e bukurisë natyrore gjithë Mirdita është turistike, e gjitha është e vizitueshme. Edhe ne si bashki, në bashkëpunim me Fondacionin Mariana Graf, kemi ndërtuar info kullum, është e para në Shqipëri, do të kanë në mënyra e konceptimit. Edhe atje është ndërtu një bërtham, është ndërtu një bërtham, që do të funksionojë si qendrë e zhvillimit të turizmit në Mirditë. E në fund të kësaj kërë bashkjaku ka një kërkesë shumë të veçantë për të rinjtë e bashkisë që i drejton. Që mos mushin lumin me mbetje, me qese, me letra, me hedhurina nga më të ndryshme. Që mos të hedhin mbetje ku shkojnë në pyllë, se ne aspirojnë për tek për shkuën në Europë. Dhe besoj se shpejt urojnë që të bëhemi pjesë bashkimit Europian. Sepse ligjet si Europa i kemi, po a i zbatojmë si Europa. Pra duhet që të ndryshojmë dhe në mentalitet, dhe në ndërgjegjen e si qytetarë. Jemi qytetarë Europian në ratë parë. Që qesën kur shkojmë atje në pyllë për ekskursion, ato letrat mos i hedhim atje. Si një qytetar Europian i merë me vete, i put edhe i fut makinë dhe i sjell i hedhën në kosht të plerave. Ose një qytetar Europian apo një ri apo një re Europian nuk shkon atje te ky te konditi te këto dritarët dhe i prish, i dëmton. Kështu që un kam shumë nevojë për mbështetjen tuaj në këtë drejtim për të sensibilizuar të rinjtë tjerë, të re tjerë që të mos hedhin ndeturina vend e pa vend, po të hedhin atje ku është e lejuar për të hedhur.